Në gare në brëndshme për të drejtuar partin demokratike, lullëzim bashkë e gjetakimit me demokrate që arku të Elbasanit, u ka kërkuar atyre vot besimin për të drejtuar partin më të madhët opozitës. Si pas ti, sfida të rëmje qërëshorit është vetë mënyrë për t'ju përgjigjur masakrës elektorale të 25 prilit në të cilat partia socialiste mori mandatin e tret. Da përdorim të rëmje qërëshorin si një mundësi të artë për të rëguar shqiptarve dhe botës e jemi në këmbë, është testi parë pas 25 prilit pas masakrës zjedore. Dhe ju kërkoj të mjep një besimin të adretoj këtë betej derin fund. Basha nuk e fshe friken para demokratve se gara për drejtimin e Selis Blu mund të qojnë në sharën e demokratve, nda e kërkoj e që të mos bjen pre e provokimeve të armishve politik të partiz demokratike. Dimes avantajë i kryesor është që reziku i dorzimit për balë ndokujt që e shikon 25 pridin si fitorit e diramës dhe jo si masakrës gjedhore, mund të linë një farë të rejë për qarje mes nesh. Dhe e ime ndaj gjdo kujtë, që mund të jetë arsuar mendja, është mos gjej kotë arsuje për të rënë me shken, sakrificës demokratët sërrikut, apo për të prishur, atë që kemi ndërtuar me 4 vjetë sakrificës. Le lërmë me një anë, më lefët dhe i natët personale. Ndërsa Rama e pretë bashën për bashpunim, kretari aktuali Partisë Demokratike nga Elbasani, i epsërish përgjëjë negative kërë minisit e 25 prillit. Ofertës e ti të helmët i kam thënë dhe i përsëris dhe sot nga Elbasani një jo të prerë dhe finalë. Njëriu më ju rërë i Elbasanit, njëriu më ju rërë pas e diramos në Shqipëri, Taulant Balla, është njëriu më i votuar i 25 prillit. Kjo në vetë vetë të tregonë se qëfar ka qenë 25 prillit. Një basakrë pa pashëmbut elektorale. Basha ngulmon se 25 prili ishte i njëjt me 31 marsin e vitit 1991, ku partia socialiste përdori të gjitha artillerin shtetrorë në shërbim të partis për të fituar mandatin e tret.